Një kaq gjatë për gati 30 vjet pjesëmarrje në për kampionate. Dhe gjithmonë në nivel. Po, gjithë e kalon grupin. Pa skandalet mëdhaja, pa nena, pa kështu. Edhe gjithë vjen pitë forta, erzë Franca, erzë Shumë e fortë dikush, po. Dikush e rrezik shumë erzën, Po, se voglit së Maroko, erzën. veç se pam që 1-0 deri tani për Marokon, e ndrojmë pak. Okej, temën. perfekt. Okej, se po shkojmë drejt fundit. Hajde, Po i shohim ndeshjet e radhës, Skocia Maroko 0-1, Kresh. Mendon që Maroko triumfon deri në fund. Unë mendoj që Maroko, unë kom pas, unë mendimi jam kon që Turqia kom me kon befasia këtij kampionati, po Maroko ja ka nis me ma vra synin ma shumë se sa Turqia, për shkak unë mendoj që Turqia e kalon atë grup atje që është. Po. Nashta si e treta ma e mira, po Nuk prapë duhet të jetë Maroko befasi, veç është kampion i kontinentit, kështu që Kampion në tavolinë. Kampion i tavolinës. Unë Pasi ata u larguan nga Edhe ka fusha. qenë gjysmë finale. në fushë ka fituar Senegali. Po, në Kampion fushë. Senegali. Maroko gjithmonë është skuadër e madhe. Vetë fakti që po të luani 18 vjeçar mes fushë për marr përgjegjësinë, ka dhënë që kanë kulturë plus. Ne e dim shumë saktë që Raja Casablanca është një klub shumë i madh i futbollit, atje është njëri Edhe kanë një tifozëri fantastike. Domethënë, Gjithë i përcjelli ata, ata janë Raja fantastike. Vidad është super derbi. Raja me Vidad është super Po, derbi. edhe Raja me Esperancën e A shkojnë me thirrëm një derbi be atje? Po, vallai, me gjithë shef. Domethënë ata dhe që edhe Ligën e Kampionëve që e kanë të Afrikës, Po, të Afrikës. e mojnë atraksioni i Ligës Kampionëve të Afrikës është bota arabe. Domethënë është zona e Saharës e Epërme. Po. Që kanë me të vërtet kanë kulturë, Marok, Egjipt, ekipat mira, Algjerin, Marokon, Egjiptin, Egjiptin edhe këto Tunizin. që është prapë Te Brazili, Brazili, Haiti kush fiton Kresha? S'pa i garë. Brazili. Turqia, Paraguay? Do kemi goleadë. Turqia, Paraguay, më nëjë që Turqia e mund Paraguayn, Paraguay merr karton të kuq. Nashta Paraguay dy kartona të kuq, Turqia një të kuq. Holanda, Serbia. Këtë deklaratën e parashikimit me karton të kuq është Të shohim, të shohim sa po deni sakt. Unë mendoj që janë agresiv edhe nashta Keme thirr direkt më u kyç edhe nëse ndodh. Nëse ja qëllon, kresh. Dije që për çdo rezultat. Drejt kemi na u lajmëruar. Shkojna me një pauzë. Holanda, Suedia. Holanda, Suedia. Direkt me nxjerrë. Holanda, Suedia nashta kisha thonë Holanda e mund Suedin, po Suedia me të vërtetë është kampionate botërore. Suedia është tjetër në kampionate botërore, tjetër në kampionate evropiane. Edhe loja Gjermania bregu i fildisht. Në lojë e bukur, mendoj që Gjermania ka me marrë gol, po Gjermania fiton, nashta 3-1. A den s'po, po këtë çfarë unë më kon dash çash i sigurt isha shku aty të vendeve. Po jo, ne vetëm prognoza po bëjmë. Del veç të rezultate kena me thirr dje. Jo, okay. Pak a shumë të njëjtat. Brazilia Haiti, sepse Maroko zonë. Brazili fiton. Turqia, Turqia Paraguay. Kisha pas qef me fitu Turqia. Paraguay është qaj ekipi si bërë që na ka ardhur prej Amerikës Latine, si jet. Me vendin e gjashtë me.